Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Ish deputeti i Kuvendit të Kosovës, Gani Geci, shpesh takohet me reper të ndryshëm nëpër koncerte. Edhe kësa radhe ka takuar njërin nga reper të njohur nga Shqipëria, Stresin. Kjo është bërë e ditur nga Stresi, i cili publikoi një fotografi krah ish deputetit. Me legjendat e sotit, shkroi ai si për fotos.